Përshëndetje të gjithëve. E para jam shumë e kënaqur që të rinjt i bashkohen stafeve tona mjekësore dhe janë 48 infermier që së fundmi janë bashkuar ekipit që QSUT-s dhe pikërisht spitalit infektiv. Deri më sot kemi rreth 150 punonjës që janë shtuar sistemit shëndetësor, qoftë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, qoftë spitalit Shefqet Ndroshi dhe gjithashtu edhe ekipeve të monitorimit, kontrollit dhe inspektimit në teren. Unë jam e kënaqur që kemi mundësinë që jo vetëm të punojmë së bashku me ekipin e ri, por edhe të kemi mundësinë që në një kohë si kjo e sotmja të trajnojmë ekipe të infermierëve, të cilët më pas do të jenë të gatshëm edhe për të përballuar situata në vjeshtë dimër ku mund kemi dhe hapje të strukturave të tjera spitalore dhe sigurisht ti paraprim me ndërtimin dhe formimin e ekipeve tona të infermierëve dhe paralelisht edhe të mjekëve. Plani i vjeshtë dimrit jo vetëm që na ka drejtuar drejt fuqizimit të kapaciteteve për sa i përket infrastrukturës dhe pajisjeve biomjekësore, por edhe për sa i përket strukturave që kanë të bëjnë direkt me shërbimin ndaj pacientëve. Ndaj edhe rritja e numrave të stafeve tona infermierore i shërben një element i shumë të rëndësishëm që është cilësia e shërbimit ndaj pacientëve që vuajnë nga COVID-19, por sigurisht edhe lehtësia që kanë stafet mjekësore dhe infermierore në strukturat e tjera të QSUT-s për të shërbyer pikërisht për pacientët e tjerë. Pasi është e rëndësishme dhe e theksoj sistemi ynë shëndetësor, pavarësisht situatës vështirë me trajtimin e pacientëve me COVID-19, është duke vijuar punën në normalitetin e ri me të njëjtën ngarkesë siç ka qenë edhe më parë kur kjo pandemi nuk ka qenë. Pra ne nuk kemi rreshtur në asnjë moment të ofruari shërbimet bazë, esenciale, shërbimet spitalore, por edhe ato parësore për të gjithë qytetarët dhe për të gjithë pacientët në spitalet tona. Shumë faleminderit ekipit të ri që i shtohet QSUT-s. Sot dita e parë punës, stafi më pritën shumë mirë, jam shumë e kënaqur. Tani shpresojmë të punojmë dhe ja marrim dorën sa më shpejt. Shumë mirë, shumë pritës. Na ndihmuan që në fillim.